Wine, Dr. Rohen, dhe përgjegjësia për këtë situatë është Hamasi dhe Irani që e mbështet, dhe populli iranian është gjithashtu mbështetës i regjimit të tij. Iranianët dhe palestinezët dhe Izraeli po përpiqen që Irani dhe Hamasi po përpiqen që ta zhdukin Izraelin, por ne u sulmuam që prej 7 tetorit të kaluar, e kuptoj, po. Dhe tani Izraeli ti duhet të sigurohet. Duhet të sigurohet për jetën e të gjithë qytetarëve që jetojnë në Izrael, përfshirë palestinezët, por ne nuk kemi qenë të sigur që prej 7 tetorit, ndaj Izraeli duhet të bëjë gjithçka për të eliminuar kërcënimet nga Hezbollah, nga Hamas dhe Irani, dhe në këtë mënyrë të çlirojë edhe vetë popujt e këtyre vendeve që vuajnë nga regjimet e tyre. Të të bëj dhe një pyetje të fundit, do doja një përgjigje shumë të shkurtër, sepse më pas do të kemi të ftuar të tjerë nga Izraeli për të na treguar ata pak se si e kanë parë gjithë situatën dhe si janë ndjerë. Mendon që po abuzohet me apo po keq përdoret feja në këtë situatë lufte, në këndvështrimin tënd? Dhe flas edhe ata të cilët flasin në emër të fesë islame, po edhe ata të cilët flasin në emër të fesë hebraike. Më shumë në ata islame duhet ta themi këtë se. Por mendojnë që po abuzohet me përdorimin e fesë? I think that the real religion of Islam, mendoj se feja reale e Islamit nuk parashikon, nuk flet për